Edhe pse në një kohë jo të zakonshme, megjithatë e gjetët formën për të ardhur dhe për të sjellë artistët, për të vlerësuar artistët. Dy nga motivet e krijimit të Akademisë Kult dhe të këtyre çmimeve janë e para që të thyem dy tradita të këqija. E para të thyej traditën e mosvlerësimit të punës tjetrit. Ne dim që ka një farë tradite të keqe në këtë drejtim, sidomos në fushën e artit dhe të kulturës, dhe tradita tjetër është moskrijimi i traditave. Pra të thyem dhe këtë traditë të keqe që moskrijimin e traditave. Ato misionet e çmimeve kult është pikërisht të ndërtojnë një traditë. Jetëm atë zgjidhje në kushtet e pandemisë, duke mos organizuar atë mbrëmjen gala, e cila është një mbrëmje unike, se mbledh vërtet gjithë komunitetin e artit dhe të kulturës së Shqipëri, por bëm një shpallje të tyre online, pasi kishim organizuar edhe votimin e jurisë me një akses të dedikuar, me një platformë të posaçme për këtë gjë, me që në Shqipëri prodhohen mesatarisht 2, 3 apo 4 filma maksimumi me metrazh të gjatë në vit. Ne jemi të detyruar që të presim disa vite të mblidhen, të bëhen diku më shumë se 14-15 filma, që të marrë kuptim që në 15 filma të ketë disa të nominuar dhe një fitues. Kënga e vitit u vlerësua Thërrime dashurie nga Marcela Çibukaj, ndërsa në zhanrin lirik, interpretuesja më e mirë u shpall Ivana Hoxha. Lori Bala dhe Rovena Shqevi morën çmimin balerina e vitit, ndërsa Ema Andrea u vlerësua si aktoria më e mirë. Aktori i vitit shkoi për Indrit Çobanin. Enkel Demi, ose më mirë alter egoja e tij në letra, Tom Kuka me romanin Ora e Lig, mori çmimin e librit artistik të vitit. Këto ishin vetëm disa prej 11 vlerësimeve në 11 kategoritë e çmimeve kult. Në këtë vit të 16 të çmimeve kult, Ylli Sula tentoi të përcjellë mes gjithë situatës së vështirë një traditë e cila shkon përtej ceremonive me veshje elegante. Ne e dim për shembull që çmimet kult tani janë aktiviteti më i vjetër në disa drejtime i vetmi, në disa drejtime tjera janë bërë më të vjetra. Si kujton ato momentin e parë, kur more vendimin për të nisur akademin, me cilët ke qenë? Qenë interesante për shkakun sepse në kuadër të gjithë aktivitetit dhe të profilit që kishte në treg kompania që unë drejtoj për 23 vitesh, që është Chelsea Media Group, ne në 2003-shin lançuam revistën Kult, si një revistë informative kulturore. Pra, kjo revistë do duhet t'i paraprinte me informacion çdo javë publikut për të orientuar për kohën e lirë. Dhe pasi u botua revista Kult për diku një vit e gjysmë, atëherë thash përse ne këtë databazë të plot që kemi, mos ta vëmë në një sistem vlerësimi dhe që në fund të çdo viti të kemi këto çmime. Ajo që duhet të dim tjetër përse bëhen këto çmime është se artistëve përgjithsisht i mbaron cikli i krijimtarisë kur ulet perdja, e njëjta gjë si filmat në Oscar. Domethënë ai filmi ka dalë vitin e kaluar. Fillojnë të ndërtojnë atë regjistrin e referencave, që ne fillojmë të referohemi. Dhe në Shqipëri kjo përsëri mungonte në atë moment, dhe në atë moment kontaktova me Rudina Magjistarin, e cila kishte eksperiencë të produksionit televiziv, eksperiencë në prezantim, dhe ne këtë 2 edicionet e para të çmimit Kult janë bërë në këtë bashkëpunim mes revistës Kult dhe Rudina Magjistarit, e cila kishte, po them, dhe një shoqat në atë moment. Cili ka qenë edicioni që ti ke pasur më shumë për zemër? Të mbetet i pari. Emocionet të tjera? Patëm diçka, patëm disa, ishte i pari një, por patëm dhe disa gjëra të veçanta. Ne u bë në pallat të koncerteve apo të kongreseve dhe për herë të parë në Shqipëri në një sallë të tillë ne kemi bërë një skenografi e tërë me projekcion. Atë vit patëm të ftuar Xhan Ananinin tek çmimet Kult. Ka pasur incidente, në një koment nga ndonjë fitues? Problemet lidhen më shumë me pjesën e mentalitetit, atij unit të fortë që ne përgjithsisht e kemi në këtë vend. E konsiderojnë si një garë
dhe madje edhe nominimi nuk vlerësohet, nuk arrin t'i referohen një gjë të përafërt siç është Oscari, ku ne dim që ka shumë aktorë të mdenj të cilët në karrierën e tyre mbaren vetëm me nominime dhe nuk e kanë fituar Oscar. Me vërtet. Një histori shumë të bukur në raport me këtë, me çmimin kult, çmimi i parë kult, një nga kategoritë më problematike gjithmonë ka qenë teatri. Gjithmonë. Ishin të nominuar 4 emra. Kiço Londo, që në atë kohë ishte drejtori i teatrit, ishte Ervin Çuli, po merrej me fushatën e PD-s, ishte Mehmet Xhelili, që kishte si një shfaqje kapitulli i 2, ishte dhe Mihalu Arasi, dhe kuptohet që në gjithë të njerëzit si një gjë e re që ishte, mendonin gjithmonë këtë pjesën e lobit. Pra, do marri Kiço Londo sepse drejtori i teatrit, kuptohet emër i madh, Mihalu Arasi se Ervin Çuli se kjo agresiviteti i 2005-s, gjithë kjo gjëja. Juria ja jep Mehmet Xhelilit. Para ceremonisë, ky takohet me disa njerëz dhe një nga këto takohet me Yll Kamujon dhe Yll Kamujo që i thoshte Mehmetit, këta shfrytëzojnë emrin tim, unë 50 vjet karrierë, më kanë vënë aty të nominuar, por nuk do ma japin mua. Do më thënë, kishte këtë lloj paragjykimi Ylka. Takoj tha atë Fatos Qerimin, instrumentist, edhe Fatosi i nominuar. Fatosi me i farë flegme, kështu që i thotë, nuk e di qa është kjo gjëja këtu, po unë do vi për vete, se është dhe problemi që të vish. Kur ulen, tha aty, ulen pranë Gaz Lekës. Dhe i them, Gazi dhe ti nominuar, po, thot Gazi, po besoj që do t'ja japin në një nga këto të rive, mua më kanë vënë, besoj për emër aty, me një farë qetësie kështu. Dhe mirë, tha Mehmeti, filluan çmimet, tha të ndaheshin, fiton, tha, Fatos Qerimi. Fiton, tha, Gaz Leka, tha. Fiton Yll Kamujo, tha. Aty, tha, unë ngrita, tha, shkova në tualet, tha. Do të u lirova dhe u rregullova, tha, dhe ula, tha, se nuk i di, tha, ku lexohet emri im.